Ore miq, po ça bëhet që ore, ça bëhet që ore, ça bëhet? Ore kanë ardhë, ore, kanë ardhë miqtë e mi nga Amerika e më thonë mu, e më thonë mu, o Luc, ne kemi pa ku bëhet gjiri më i mirë në botë. Po shifeni më ça bëhet, shife. 2025-a, gjiri më i mirë në botë bëhet në Shqipëri, edhe ku bëhet mes maleve, orë zotri, këtu ku ka dhe gjyshja ime. Old for you. Yes! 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 Best food in the world. Ale shikoni që i shifeni. Me Entelën këtu do na tregoj Entela. Një pyetje kam unë. Është investitor strategjik ai zotëria? Jo, s'është. Ha? Jo, nuk është. Nuk është. Po katunarve ja ble këtë si quhet dëllenjën? Po. Ka fut gjithë zonën punë? Po. Është shumë i mirë. Unë jam- Shani, unë jam shani e tashti, parë që shani punoj. këtu në mes maleve, shifeni se qa ka bo ky zotnia, or zotni, shife, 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 shife. Ka ngrejt flamurin e Shqipërisë në mes të Amerikës me gjinin më të mirë, që ata e kanë shpik me angles gjinin. Entela, jeni të kënaqur këtu në Jam Leskovik mes shumë e maleve? kënaqur dhe që punoj me Po. shef Tanin, Po. është njëri i Enrik, mrekullueshëm. hajde që këtu Enrik. Po, ba. E, Eriku është klienti më i mirë i tonit, Tiron si vjetër, ka 35 vjet para në Shqipëri, e kom pru me zor. Me zor, me zor Ha? ka tu. Po. Si si flet? E shef që dhe ne jena të parë, si jeni vetëm ju në Amerikë parë. Tuna më e mirë e Shqipërisë, gjini më i mirë i Shqipërisë. Po shifni mor kush është Shqipëria, shifni. Ha? Lucy? Si, How ha? they give to the people. Ha, ha, ha. They give to us Americans. Me zemër të madhe. Beautiful country. Wow. Shikoni këtu ku jemi, shifen Leskovik. Edhe ju gangsterat që keni bo lek, po shkoni edhe në për venet e juja, boni nga investim si i ka bo ky që e merrni në për gojë. Shife, shife që bëhet, shife, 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 shife. A e thash mirë motra apo jo? A e thash mirë apo jo? A rrof Leskoviku. Respekte miq dhe shloni tashti shajni investitorë strategjik. Ju du fort.